Mirëmbrëma të nderuar televizionistë të televizionit Kombi dhe mirë se vini në emisionin Realitet. Jemi drejt për së drejti nga studio qendrore të televizionit dhe kam të ftuar sonte në bisedë në këtë emision zotin Armando Subashi, kandidati për kryetari bashkisë i së majtës së bashkuar i mashtrancës qeverisë. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur zotë Armando. Mirëmbrëma dhe si gjithmonë kënaqësi të vi në studion tuaj. Faleminderit që gjetët kohë dhe po qëndrojmë në kodrin e falënderimeve sepse ju morëm nga fushata elektorale tashmë, pavarësisht se kemi ju kërkojmë ndjesë të teleshikuesve, i kemi lajmëruar për në orën 20:30 për në emision. Zoti Subashi, futemi direkt dhe në temë gjatë kësaj kohe të para fillimit fushatës. Ju keni zhvilluar takime gati në pjesën më të madhe të zonave të tashmë të inkuadruara në Bashkinë e Re sipas reformës së re territoriale. Do doja të ndalësha sot në disa nga piketat kryesore të projekteve tashmë tuaja të deklaruara ndaj qytetarëve, projekte që kanë të bëjnë me sistemin, futemi në zonat rurale, sistemin e kanalizimeve, sistemin e kullimit, sistemin e projekteve në bujqësi, projekte që kanë të bëjnë me ndërtimin e tregjeve, tregjeve industrial, tregjeve dhe fruta perimeve dhe sidomos hapësirat e gjelbërtarë në qytet, atë politik agresive që ju keni thënë. Pra për gjitha këto pikat, zoti Subashi dhe për teleshikusit, unë doja dija konkretisht se si do të veproni dhe cilat janë parametrat ligjor, ekonomik dhe gjithçka tjetër që ju do të zbatoni në të mirë qytetarëve. Le të futemi konkretisht në qytetin e Fierit për të dalë më pas në zonat rurale, që janë pjesë tashmë e bashkisë Fier. Zoti Subashi, përpara dy ditësh, përpara qytetarëve, keni deklaruar se do të keni një politik agresive në mbrojtje të mjedisit. Çdo të thot politik agresive dhe si do të bëni ju të mundur me stafin tuaj, me administratën tuaj, të mbroni mjedisin dhe të shtoni hapësirat në qytet? Është e vërtet që kështu kam deklaruar, ne jemi qytetar të këtij qyteti, kemi lindur, jemi rritur dhe gjatë gjithë këtyre viteve, dashur pa dashur, ashtu si pa e kuptuar, si shëndodhë në njërë, jemi pajtuar dhe jemi bërë pjesë e një realiteti apo e një politike shtetërore, do të thoshja, totalisht indiferente, e cila ka sjellë sot një situatë dramatike në qytetin tonë. Padyshim që në radhë parë këtë situatë unë e lidh me një pasuri shumë të çmuar që ka qyteti jonë, që është lumi Gjanica. Besoj bjem dakord që shumica e qyteteve të rëndësishme në botë janë ndërtuar buz lumenjve. Dhe në fakt të kesh një lum që kalon pranë apo në mes të qytetit është një pasuri shumë e madhe. Është një shans, është një rast shumë i mirë që duke e trajtuar me kujdes, duke implementuar projekte në të, mundet që atë ta kthesh në një ambient ku mund të pushojnë dhe mund të rinë mirë moshat e thyera, mund të rinë mirë të rinjt, mund të rinë mirë fëmijët. Dhe padyshim që kjo ka ndodhur po thuajse në qytetet më të rëndësishme, më të mëdha, më të mira sot në Europë, por edhe në botë. Për fat keq në qytetin tonë është e kundërta. Aty jo vetëm që nuk gjen ambient të tilla, por përkundrazi, qytetarët përpiqen t'i largohen sa më shumë sot atij lumi për shkak të ndotjes mjedisore që ai shkakton sot. Kjo ndotje mjedisore vjen nga dy faktorë. Së pari është fakti që në gjithë gjatësinë e lumit Gjanica, e cila e dim shumë mirë se ku fillon, ka derdhje të mëdhaja hidrokarburesh. Fillon që nga qafa e Kashit, vazhdon me KPTN-n, vazhdon me vendburimin e Visokës, vazhdon me rafinerinë e Fierit e kështu me radhë. Dhe gjithë kjo sasi e madhe mbetjesh hidrokarbure që derdhen aty, vjen gradualisht, vjen e gjitha kalon mes për mes qytetit tonë, lëshon këtu të gjithë atë helëm, të gjithë atë ndotje që ne e thithim për ditë, që fëmijët tanë e thithim për ditë, si pa kuptuar, si pa e ndjerë, ndonjëherë edhe e ndjejmë kur është shumë e fuqishme dhe gjatë gjithë këtyre viteve kemi heshtur, kemi bërë seirë. Sigurisht ka një moment kur i duhet thënë stop. Ka një moment kur kupa mbushet dhe ne nuk mund pranojmë të ecim më tej me këtë situatë. Dhe kur un kam thënë që do të zbatojmë një politikë agresive, me këtë kam parasysh që unë i pari, bashkë me mekanizmat e qeverisë, bashkë me qytetarët e këtij qyteti, do të bëjmë maksimumin që këto firma, të cilat kanë ardhur, po shfrytëzojnë pasuritë tona,
nuk duhet të derdhin pik mbetje hidrokarbure në atë lumë. Le të bëjnë investimet e duhura, le të argjojnë para sa duan, le të zbatojnë ligjet ashtu si duhen zbatuar, por qyteti i Fierit dhe qytetarët e Fierit nuk ja kanë borë që kjo situatë vazhdoj më kështu. E gjitha kjo ndodhë sepse të etur përfitime nuk investojnë disa vlera, ndofta minimale do të thosha, për të bërë filtrimin e këtyre mbetjeve, për të bërë rifutjen e tyre në shtresat toksore e kështu e kështu me radhë. Bota këto gjëra i ka të zgjidhura sot dhe jam i bindur që ato subjekte po të operoni në vendet nga kanë ardhur, sigurisht që nuk do të vepronin kështu. Përkundrazi, ligji do të ishte shumë i rrept. Ndaj, nesër me politikë agresive kam parasysh që jo vetëm do të kërkojmë zbatimin e ligjit nga instancat shtetërore, nga qeveria në Tiranë, por edhe në përmjet lëvizjeve ligjore, politike, shoqërore, sociale, në qytetin tonë, me banorët e qytetit tonë, ne do t'i ndalojmë me çdo kusht. Do t'i ndalojmë me çdo kusht dhe lumi Gjanica do të kthehet një lum që ne gradualisht do të kemi dëshirë t'i afrojmë dhe jo t'i largojmë sa më shumë. Sa e vërtetë është që është çepur një fond 15 milion euro e deklaruar në fushat apo është se, për deklarat për fushat elektorale? Jo, absolutisht nuk është për deklarat. Projekti i lumit Gjanica është tashmë një projekt i cili është pjekur në gjithë këto vite. Janë bërë të gjitha fazat para përgatitore edhe nga qeveria, janë parashikuar ose janë evidentuar të gjitha ndërtimet që janë bërë në të dyja brigjet, në të dyja anët e lumit Gjanica. Është një projekt i cili fillon nga kompleksi Apollon dhe përfundon tek via e Ngjalës. Janë bërë të gjitha njoftimet për kace, për të gjitha ato objekte që ai plan dhe ai studim që është bërë i prek. Është çelur fondi nga qeveria për të bërë në radhë parë shpronësimet, për të bërë shpronësimet e atyre ndërtimeve që i kap plani ose më saktë projekti që është paraqitur. Dhe sigurisht pastaj mbas kësaj vjen momenti i pastrimit, i sistemimit dhe faza tjetër që është momenti i zbatimit final të projektit, i cili parashikon trotuare, gjelbërim, ndriçim, ambiente rekreative, rregullimi i skarpateve e kështu me radhë. Pra, në total projekti është shumë i madh, mund të shkojë deri 40-50 milion euro, por po të ndahet në faza, po të ndahet në etapa, po të ndahet në segmente, është një projekt totalisht i aplikueshëm. Dhe ndofta faza e parë dhe që na intereson më shumë për momentin, është pjesa që ka të bëjë me qendrën e qytetit, jo vetëm nga pikpamja urbanistike, por sigurisht edhe nga pikpamja mjedisore. Pa dyshim që një problem shumë i pret i lumit Gjanica është edhe shkarkimi i disa kanalizimeve të ujrave të zeza të qytetit në të. Edhe kjo besoj që nesër duhet kërkoj zgjidhjen e vetë, qoftë nga pikpamja teknike, dhe pa dyshim që vendosja ose instalimi i impianteve për pastrimin e ujrave të zeza duhet ta mbylli njëherë mirë këtë proces. Lumi Gjanica dhe ndotja që ai ka në të dyja këto momente që unë thash, nuk ka rëndësi vetëm për qytetin e Fierit. Sepse kjo pa dyshim që është shumë e rëndësishme për gjithë këtë që thamë. Por ky lum ka edhe një rëndësi tjetër, sepse ai e dim shumë mirë që shkarkohet në lumin Seman dhe prej aty të gjitha këto përfundojnë në det. Nëse ne duam që nesër të zhvillojmë turizmin në gjitha të vi bregdetare prej 25 kilometrash, pa dyshim që po nuk eliminuam këto probleme që ka të bëjnë me ndotjen, po aty nuk na afrohet askush. Po. Zoti Subashi, qëndrojmë prapë tek politikat agresive mjedisore. Keni deklaruar për para banorve të tre lagjeve, Bishanak, Liri dhe Liri Gero, për para dy ditësh, që do të punoni për shtimin e hapsirave të gjelbërta, do të punoni që të eliminoni të gjitha ato ndërtime që kanë zaptuar hapsirat publike, madje keni përdorur dhe termin dhimbje. Si do të realizohet kjo? Duke qenë dhe duke pasur parasysh që ndjeshmëria qytetare ndaj atij investimi, pavarësisht me
ose pa leje, është e madhe. Jeni një fushatë elektorale ku mund të marrësh një risk. Unë do të thoshja këtë që së pari njërë, ne të gjithë konstatojmë që sot qyteti i Fierit, ndofta nga të vetmit qytetet mëdhaja në Shqipëri, nuk ka një park. Nuk ka një park të gjelbruar ku të gjithë ne me familjet, me fëmijet të shkojmë dhe të kalojmë disa orë apo disa çaste. Kjo sigurisht është një sfidë shumë e madhe për nesër. Ne jemi duke e studiuar me shumë kujdes këtë çështje me grupet e punës që kemi ngritur. Padyshim kemi dëshirën, kemi vullnetin, kemi vizionin që qyteti i Fierit në vitet që vijnë ne t'i japim mundësinë një parku të madh të gjelbërt. Kaq padyshim që nuk mjafton. Kërkohet një studim, kërkohet një projekt dhe nga variantet që po diskutojmë sot, në fakt janë tre variante në diskutim. Varianti i parë është krijimi i një zone të gjelbërt në gjithë pjesën lindore të bashkisë Fierit, me idenë që ajo të shërbejë edhe si një lloj filtri për pastrimin e gjithë ndotjeve mjedisore që mund të vinë nga fusha naftëmbajtëse e Marinzës. Varianti i dytë është fakti që ky park mund të ideohet dhe të fillojë të ndërtohet në kurorën e qytetit që ka të bëjë me përgjithsisht me pjesën jugore, që janë kodrat e Koshovicës, të Vadhizës, e kështu me radhë. Është janë kodra shumë të bukura, janë kodra që kanë jetë, sepse pothuajse nga mëngjesi deri në darkë i rref dielli dhe aty mund të ishte një vend fantastik për zhvilluar një park shumë të mirë për qytetin. Ka dhe një variant tjetër që është i gjithë ai pylli i Levanit që quhet, sa zbret qafën e Koshovicës. Për fat mirë aty janë rreth 70-80 hektar tokë ende shtetërore. Është një pyll krejtësisht natyral, megjithëse u dëmtua shumë vite përpara, ai arriti që të rigjallërohet, të rehabilitohet. Dhe sot kemi një pyll shumë të mirë, aty është planifikuar që ndërtohet dhe spitali rajonal nesër i Fierit, projekti i cili ka përfunduar. Besojmë që këto ditë miratohet në Këshillin Kombëtar të territorit dhe menjëherë pastaj të shikojë dritën e financimit. Është një projekt që shkon rreth $25 milionë vetëm objekti. Pastaj plus mobilimi, pajisjet e tjera etj, në total shkon rreth $60 milionë. Kështu që ajo do të jetë një gjë, një vlerë shtuar për qytetin. Dhe ndofta duke u vendosur spitali rajonal aty, ndofta me idenë që më vonë mundet të krijohet edhe një degë e fakultetit mjekësisë, e cila mund të atashohet pranë këtij spitali rajonal. Edhe ajo mund të ishte një variant shumë i mirë, që i gjitha i pylli atje prej 70-80 hektarësh, duke u përpunuar, duke u projektuar me rrugica, me ndriçim, me stola, me ambiente kreative për fëmijë, për moshat e thyra, për trinjtë etj. Mund të ishte një variant shumë i mirë për gjithë qytetin e Fierit. Largësia prej 4-5 kilometra është një gjë që besoj zgjidhet me linjë autobuzi të dedikuara etj. Nesër, kështu që edhe kjo mund të ishte një gjë. Kjo padyshim është projekti më i madh dhe ambicioz që ne kemi për të realizuar nesër për qytetin. Por përveç kësaj, ne kemi mundësi pafund që edhe qytetin brenda ta gjelbërojmë. Kemi sot ambiente brenda pallateve, të cilat gjithë këto vite, si pa e kuptuar në heshtje, janë zaptuar nga ndërtime shpeshherë edhe të pakuptimta. Nga ndërtime që jam i bindur që sot edhe atyre që i kanë ndërtuar nuk u vlejnë më, nuk u shërbejnë më. Shpeshherë shikon ca baranga të vjetra me bloqe, shikon ca garazhe, shikon ca kioska që nuk i duhen askujt. Ndaj nesër, duke i çliruar këto hapësira publike, duke projektuar mini lulishte me stola, me rrugica të vogla, me pemë, me gjelbrim, me ndriçim, ne mund të krijojmë ambiente shlotse për banorët e 2, 3, 4 apo 5 pallateve që mund të jenë aty, që mbas diteve, mbrëmjeve mund të zbresin aty, të vazhdojnë, të pushojnë fëmijë të rinj tek kshu e kshu me radhë. Dhe padyshim që prishja e këtyre objekteve nuk është qëllim në vetvete, sepse nuk është problemi që të prishim dhe në fund themi
një statistikë që shikon se ne prishëm aq objekte apo prishëm kaq. Nuk është kjo e rëndësishme. E rëndësishme është që kundrejt planeve të mirë studiuara, kundrejt këtyre projekteve edhe të vogla, ne të arrim që gradualisht të rikthejmë qytetit të gjitha këto ambiente publike, por nga ana tjetër të rikthejmë ato pikërisht në lulishte, në ambiente kreative e kështu me radhë. Ashtu sikurse edhe shumë rrugë sot në qytet, brenda qytetit, ka nevojë për një rivitalizim, duke përfshirë ndërtimin e trotuarëve ose rikonstruksionin e trotuarëve. Ndofta rrugë caktuara mund të kenë nevojë edhe për një zgjerim të tyre, duke pas parasysh ndryshimin e raportit midis makinave dhe këmbësorëve. Mund të kenë nevojë për një rivitalizim të ndriçimit, një rivitalizim të gjelbrimit të tyre, e kështu me radhë. Pra, mundësit nesër i kemi të shumta që këtë qytet ta bëjmë më të pastër dhe më të gjelbër. Dhe në funksion të këti vizioni dhe koncepti që kemi, unë e kam thënë edhe herë të tjera, bashkia duhet ketë fidanishten e vetë. Bashkia i ka të gjitha mundësit që me njërës, me specialist, duhet ketë fidanishten e vetë dhe të filloj gradualisht të kultivoj jo vetëm fidan, jo vetëm pem për të gjelbruar qytetin, por edhe zona për rreth, sepse ne kemi probleme pa fund në fakt, edhe në zonat rurale sot, edhe buzlumenjve, Vjosës, Semanit, që për vit po vazhdojnë të hanë tokat e fermerve tanë, dhe shumë fermer që ndofta para disa vite është mund të kenë marrë dynim të tërë, sot kanë ngelur pa tokë fare, se ja kanë ngrënë lumenjë, dhe të gjitha ato brigje janë brigje cilat ka nevojë për një pyllëzim masiv nesër, veç masave të tjera që ne duhet ndërmarim, e pra për gjitha këto, bashkia duhet që këtë gjë ta bëj vetë, ashtu si kurse duhet që po me fidanishten e saj të kultivoj edhe lulet të stinës për t'i përdorur në ato lulishtet që po themi, për t'i përdorur në qëndrat kryesore, në pjacat kryesore të qytetit, për t'i bërë më të bukra, më të hishme, e kështu me radhë. Po, zoti Subashi, më ka dikur pyetjen një qytetar. Kishte një pyetje, të cilat ishte një nga premtimet tuaja të bëra para disa ditësh, madje e transmetuar edhe në mediat kombëtare, dhe një qytetar, krahas shumë mesazheve që vinë, thotë, a mundeni të pyetni zoti Subashi, çfarë do të bëhet me parkimet në rrugët e qytetit? Ka deklaruar vetë që vendimin do e marë që në mbledhin e parë, do të kërkoj që në mbledhin e parë të këshillit bashkiak për ta hequr këtë lloj parkimi. Si qëndron problemi përveç deklaratës tuaj dhe ndërmjetit qytetar? Këtu dua të jem shumë i qartë dhe realisht problemi është shumë i madh. Po thuaj se në çdo takim ku kemi qenë, jo vetëm në qytet, por edhe në gjithë zonat periferike, në gjitha komunat që tashmë janë bashkangjitur bashkisë madhe, po thuaj se na e kanë ngritë këtë problem. Me sa di unë, edhe kontrolli i lartë i shtetit ka konstatuar disa mangësi të dukshme në mënyrën se si është proceduar nga këshilli i bashkisë në raport me atë kontratë që është lidhur me parkimin e qyteteve. Pavarësisht këtyre historive, unë në këtë pik jam i vendosur që të zbatoj deri në fund zërin e qytetarve të bashkisë sonë. Që do të thotë? Që do të thotë për deri sa të gjithë qytetarët kërkojnë heqjen e këti parkimi, ne nuk kemi asnjë arsye që ta mbajmë atë. Sepse në fund fundit, koncepti është shumë i thjeshtë. Bashkia ndërmer ato politika që i shërbejnë qytetarë. Në qovë se kjo është një mas, është një politik që qytetarët nuk e mbështesin, për çfarë duhet ta mbajmë këtë gjë? Po. Shfrytëzoj rastin përsëri, t'ju drejtoj një pyetje prapë nga qytetar. Ka të bëjë me shtresat në nevojë. Zoti Armando, sa e vërtet është që nëse do të merrni detyrën e kryetarit të bashkisë, do të keni politika lehtësuese siç keni deklaruar dhe nga ana tjetër do të merrni në administratën tuaj deri dhe nën kryetar një pjesëtar të shoqatave tonë? Kjo është shumë e vërtet, gjatë gjithë tyre ditëve, veç takimeve
të shumta që ne kemi pas në qytet, në fshat, për problemet ndryshme, për bujqësin, për turizmin, për agropropunimin e tjera e tjera, ne nuk kemi lënë jashtë vëmendjes edhe disa grupe të caktuara. Dhe vetëm disa ditë më parë, kemi pas një takim me një grup, ose më saktë me shoqatën e pensionistëve dhe invalidëve të punës, me cilët kemi diskutuar hapur në shesh, madje atje te Shatërvani. Kemi pas një diskutim shumë të mirë, duke ngritë problematika, duke u njohë me hallet dhe shqetësimet e tyre dhe duke marrë përsipër angazhime. Ashtu sikur se kam pas edhe një takim që realisht tek mua ka lënë mbresa të jashtëzakonshme me persona me aftësi të kufizuara. Ngjarjet ose më saktë historitë e tyre ishin vërtet të dhimbshme, tragjike. Njëra nuk i ngjante tjetrës. Dhe pa dyshim që a ishte një moment i thellë reflektimi ku shoqëria duhet bëhet shumë solidare në raport me këto shtresa. Është e vërtet që sot situata në Shqipëri, por edhe në Fier, përgjithsisht është një situatë e vështirë nga pikpamja ekonomike. Kjo për shkak të krizës ekonomike që ne trashëguam dhe sigurisht edhe pse qeveria ka marrë reformat e duhura në këtë drejtim, dhe tendencat makroekonomike tashmë janë pozitive dhe pritet që në muajt në vijim dhe në vitet në vijim situata të vijë drejt përmirësimit dhe kjo sigurisht që do bëhet e ndjeshme për qytetarët momentin kur rritja ekonomike fillon të kap 4% në vit. Por pavarësisht këtyre situatës vështirë, prapë ne mund të gjejmë forca, mund të gjejmë mundësi brenda vetes, si bashki, si komunitet, si qytet, që t'jemi më solidarë dhe t'jemi më pranë këtyre shtresave. Kërkesat e tyre ishin, pothuajse, minimale, kërkesat e tyre ishin shumë të arsyeshme, ishin shumë njerëzore, dhe në fakt unë e premtova aty, i thash që ju mundet që të zgjidhni një përfaqësuesin tuaj, i cili nesër mund të punoj në bashki, madje edhe deri në nivelin e nën kryetarit bashkisë, jo vetëm për të nëndimuar në gjithë punët e tjera që ne kemi për të bërë në këtë bashkin tonë të madhe, por sigurisht edhe për qënë një zë shumë e i fuqishëm, shumë e i plot në raport me gjitha hallet dhe shqetësimet që ata kanë. Dhe në fakt unë besoj që duke ndjekur politikat e duhura, duke bërë publicitetin e duhur, jam i bindur që jo vetëm bashkia, por edhe qyteti i Fierit, ka shumë për të bërë në këtë drejtim. Ka shumë për të ndihmuar në raport me këto shtresa dhe realisht kjo do të na bëjë të gjithëve më të mirë, më të dashur dhe më shumë fisnik në raport me këta njerëz. Po. Zoti Subashi, ku do t'i gjeni të hollat për projektet që keni deklaruar në lidhje me sistemin e kanalizimeve të kullimit dhe të vaditjes në bujqësi? Keni deklaruar në Cakra, Levan, Frapo? Gjithandej. Shiko, me që kaluam të bujqësia tashmë, më lejoni që të bëj një parantezë. Një nga arsyet e reformës teritoriale është edhe fakti që bashkitë e reja duhet të shikojnë tashmë si njësi, cila duhet të gjenerojnë zhvillim ekonomik brenda territorit vet. Pra ato jo vetëm duhet të përmbushin detyrimet bazë që kanë ndaj qytetarëve për më shumë rrugë të shtruara, ujësielca, kanalizime, shkolla, kopshte, çerdhe, qendra shëndetësore, pastrim plerash e kështu me radhë, por ato duhet të fillojnë të mendojnë dhe të hartojnë politika të tilla, të cilat duhet të bashkërendojnë gjithë interesat. Bashkia jonë tashmë është një bashki me rreth 60% popullsi rurale dhe rreth 40% popullsi urbane, me një territor shumë më të madh në zonat rurale se sa në zonën urbane. Dhe nëse ne do të bënim një diskutim se kush do të jenë tendencat e zhvillimit ekonomik të kësaj bashkie të re nesër, pa dyshim që do binim dakord për disa shtylla kryesore. E para do të ishte bujqësia, sepse këtu jemi në Myzeqe, Fieri është qëndra e Myzeqes, Myzeqeja është hambari Shqipëris dhe sigurisht që problemet që kanë të bëjnë me bujqësin, pa dyshim që
duhet të jenë në qendër të vëmendjes tonë. Dhe bujqësia është një shtyllë shumë e fuqishme e zhvillimit ekonomik të gjithë kësaj zone. Jo vetëm për të rigjallëruar fermerin, jo vetëm për të kthyer në punë një numër shumë më të madh fermerësh, por padyshim edhe për të rigjallëruar shumë degë të tjera të ekonomisë që kanë lidhje me bujqësinë, siç është blegtoria, siç është agropërpunimi, siç është grumbullimi i produkteve bujqësore apo edhe tregtimi i tyre. Dhe nga kjo pikpamje, bujqësia është një bazë shumë e mirë, shumë e shëndosh që nëse zhvillojmë, fillojmë ta zhvillojmë si duhet atë, kemi filluar zhvillojmë edhe gjithë të degë të tjera të ekonomisë. Në radhë të dytë do të flisnim për turizmin, do të flisnim për mjedisin, do të flisnim për industrinë hidrokarbure e kështu me radhë. Por po të qëndrojmë tek bujqësia, duke pas parasysh rëndësinë e madhe që bujqësia ka, pa dyshim që në bujqësi sot duhet të ndërmerren një sër masash. Disa prej tyre, unë jam i ndërgjeshëm dhe i vetëdijshëm që duhet i bëjë qeveria, sepse bashkia me kompetencat që ligji i jep, ndofta nuk i bën dot dhe nuk ka fuqi që t'i bëjë. Por disa masa shumë të rëndësishme bashkia duhet i marrë nesër dhe pa dyshim që ne jemi duke punuar seriozisht për t'i projektuar dhe jemi të bindur që ne do t'i realizojmë. Së pari njërë është pastrimi i të gjithë kanaleve vadice dhe kulluse në gjithë të zonë. Realisht, i gjithë ky proces sot është menduar që të kryhet nga bordi i kullimit për pastrimin dhe nga shoqata e vaditjes për vaditjen. Në fakt janë histori që realisht nuk kanë funksionuar, sepse rezultati flet vetë. Sot, të gjitha veprat bonifikuese që janë bërë ndër vite, me mund, me djersë, me gjak, duke filluar nga rezervuarët, nga kanalet, nga sifonët, nga stacione pompimi, porta hyrëse, dalëse e kështu me radhë, sot janë në një degradim të plotë. Nuk është vendorë fare, një pjesë i shkatruam edhe vetë për hir të vërtetës, një pjesë i shkatroi koha, sepse duke mos u mirëmbajtur, koha bën punën e vet dhe ndodhemi këtu ku jemi. Dhe sot më vjen mirë që realisht shumica e fermerve këtë e kërkojnë, sepse kjo është një sinjal shumë pozitiv që shumica e fermerve kanë vendosur t'i kthehen punës dhe që t'i kthehen punës, padyshim që edhe qeveria, edhe bashkia duhet të marrin masat e veta në këtë drejtim. Dhe ju e dëgjuat, kryeministri e deklaroi edhe kur ishte para disa ditësh këtu, që me një ligj që ka hartuar Ministria e Bujqësisë, të gjitha veprat bonifikuese brenda territorit të një bashkie do t'i kthehen bashkisë për administrim dhe mirëmbajtje. Sigurisht që kjo është një punë e madhe, është një unë jam i ndërgjeshëm dhe i vetëdijshëm plotësisht për këtë gjë. Është një punë e madhe, është një punë që kërkon specialist, kërkon thithjen e mendimit të specialistëve të kohës dhe rikthimin e tyre për të marrë përsipër përgjegjësitë e duhura. Është një punë që kërkon fonde, është një punë që kërkon mjete, por jam i bindur që me mbështetjen e qeverisë dhe duke vendosur si një prioritetet kryesore në problematikat që ka bujqësia sot, besoj që shumë nga gjërat që nuk janë bërë në këto 20 e ca vite, besoj që do t'i bëjmë shumë më shpejt dhe shumë më mirë. Ashtu si unë kam deklaruar edhe një gjë tjetër. Sot bashkia jonë e re ka brenda vetes, përfshin brenda vetes rreth 37.000, rreth 40.000 hektar tokë bujqësore. Realisht është një tokë e tatueshme në bazë të ligjit sot, një pjesë e konsiderueshme e fermerëve derdhin dhe paguajnë tatimin mbi tokën, pa dyshim ka një pjesë tjetër që mund të jenë të larguar etj. Për arsye nga më të ndryshmet që ndofta nuk e paguajnë, një vit po, një vit jo. Por gjithsesi, një nga gjërat që ne do të vendosim nesër dhe një nga vendimet që do të marrë Këshilli i Ri i Bashkisë do të jetë të gjitha të ardhurat që do të grumbullohen nga taksa e tokës do t'i kthehen po tokës në masën 100%. Pra ne nuk do të mbledhim taksën e tokës, nuk do të mbledhim të ardhura nga kjo taksë dhe këto t'i hedhim për rrugë apo këto t'i hedhim ku diun për një deg tjetër apo për një investim tjetër publik. Jo. Kjo taksë për sa kohë që ne do të sjellim në parametrat e duhur të gjitha veprat bonifikuese,
do të shkojë 100% atje. Dhe padyshim që kjo është një shifër e konsiderueshme që nesër ne të vazhdojmë të kryejmë punët në territor. Por përveç kësaj ne jemi ndërgjeshëm që ka shumë probleme me tregjet. Sot qyteti i Fierit është një qytet që nuk ka tregjet mirëfillta. Ndofta deri më sot kshu janë parë gjërat, sepse bashkia ka qenë e shkëputur, ka pas dhe ka parë hallet e veta, komuna X hallet e veta, komuna Y e kshu me radhë. Ndërsa sot që këto shkrihen dhe ne bëhemi një të gjithë, sigurisht që ky koncept bie. Dhe shqetësimi jon kryesor është si ne t'i krijojmë kushtet dhe t'i hapim portat e qytetit fermerve për të ardhur dhe për të tregtuar në qytet produktet e tyre, bujqësore, blegtorale e kështu me radhë. Sepse vetëm kështu ne do të hedhim një hap shumë të rëndësishëm që të fillojmë dhe ta çlirojmë ose t'i japim pak frymarrje fermerit për të garantuar shitjen e produkteve, sepse për hir të vërtetës, sot me gjithë problemet e shumta që ka bujqësia dhe fermeri, duke filluar nga çmimet e larta për punimin, frezimin, të pesticideve, të farave, të plerave kimike tjera e tjera, pra pavarësisht këtyre sot një numër i konsiderueshëm fermerësh guxojnë të punojnë, guxojnë të prodhojnë dhe imagjinoni në fund kur harxojnë lek, mund, djersë dhe në fund të mos kenë mundësi të shesin produktet e tyre. Po. Katastrofa do të ishte dyfish. Atëherë, keni deklaruar për tregjet në për zonat rurale. Dhe padyshim që hapja e tregjeve do fillonte ta çlironte sadopak gjithë këto probleme që ka bujqësia. Dhe kur flasim për tregje, këtu kam parasysh tregjet e pakicës, që mund të ngrihen disa në qytet, dhe të ngjen tregje. Në administrim të bashkisë, zoti Subashi, apo në bashkëpunim me biznesin privat. Patjetër në administrim të bashkisë dhe do të jenë investim 100% i bashkisë. Që do të thotë? Që do të thotë që do bëhet projekti dhe sa do kushtoj tregu, 100 milion, 200 milion, 300 milion, nuk e di, këto do të investoj bashkia. Pa dyshim dhe do të administroj bashkia. Kundrejt një tarife minimale, po? Që mund të duhet paguajnë fermerët, thjesht është një tarifë për mirëmbajtjen e tregut, për pastrimin e tjera e tjera, që mund ndodhen aty me një apo dy apo tre punëtorë që mund të jenë të nevojshëm për ta mirëmbajtur një treg, çdo ditë mbasi fermerët largohen me produktet e tyre, padyshim që kërkon një pastrim, një mirëmbajtje e kështu me radhë. Jeni kundër tregjeve privat me këtë investim që doni të bëni apo? Unë nuk jam kundër tregjeve privat. Në fund fundit jemi në një ekonomi tregu dhe këtu bashkia ka pjesën e vet për të bërë. Nëse edhe ndonjë privat kërkon të investojë në këtë drejtim, ne nuk kemi asnjë problem. Ne nuk do e pengojmë këtë gjë, por në fund fundit është tregu ai që vendos. Nëse një privat do ndërtoj një treg me kushte më të mira se sa bashkia dhe do të ketë tarifa më të lira se sa bashkia, për ne nuk ka asnjë problem. Le të shkojnë atje fermerët të shesin, për ne nuk është e rëndësishme kjo. Qëllimi jo nuk është që të fitojmë nga tregu, që ne të nxjerrim të ardhurat nga tregu, absolutisht jo. Qëllimi jo është që ne të hapim dyert e qytetit që fermerët vinë tregtojnë qytet. Po. Kjo është e rëndësishme, sepse në qoftë se nuk tregtojnë në qytet, ku do tregtojnë? Në fshat me njëri tjetrin s'kan çfarë tregtojnë, se të gjithë pak a shumë mbjellin një ta gjëra. Po. Dhe mundësia e vetme për tregtuar është qyteti. Një, e dyta, ne jemi shumë të vendosur që po me investimet e bashkisë të ndërtojmë pika grumbullimi masive me shumicë të produkteve bujqësore. Sot ka fermer që prodhojnë me kuintal, fasule, patate, grur, misër e kështu me radhë. Një pjesë mund ta mbajnë fare të vogël për konsum vetjak, pjesën tjetër dëshirojnë ta shesin. Ku do ta shesin? Duke e shit kile kile, nuk diskutohet që ajo nuk është zgjidhje. Atëherë, ndërtimi i magazinave, i pikave të grumbullimit me shumicë, edhe të tipit frigoriferik, do të ishte një zgjidhje e pranueshme në këtë drejtim. Dhe këtu koncepti jonë është shumë i qartë. Investimin duhet ta bëj bashkia, ndoshta duke shfrytzuar edhe shumë asete makazina, e kujdium se çfarë që sot po i ha dielli dhe shiu, dhe nesër me një rikonstruksion të vogël mund të kthehen në objekte shumë përshtatshme për këtë qëllim, pra investimin duhet ta bëj bashkia, ndërsa administrimin pastaj dhe procesin e shitbleries së produkteve bujqësore mundemi që ta bëjmë në partneritet me subjekte private, sepse në fund fundit nuk do hy bashkia në rolin e një tregtari, pra të blej me 2 lek dhe ta shesi me 3 lek.
Këtë padyshim që mund ta bëjë një subjekt privat nëse. Po që vendos tregu. Po, çmimet i vendos tregu, sigurisht. Atëherë nisur nga ky fakt, në ndërtimin e qendrave të tilla, keni deklaruar në Cakran, keni deklaruar në Levan, keni deklaruar në zonën e Myzeqes. Po. Për qendrat të tilla, zoti Subashi, më lejo të pyes dhe në emër të banorëve të këtyre zonave, të fermerëve dhe edhe të qytetarëve fjalë. Ka një problem. Problemi i cili ekziston prej vitesh dhe një shkëputje midis zonës urbane dhe zonave rurale. Tashmë janë pjesë e një bashkie. Nuk kemi një shërbim të rregullt urban, një lidhje organike ditësore midis këtyre qendrave dhe qendrës së qytetit. Brenda këtij koncepti po të bëj dy pyetje. Çfarë do të bëhet nga ana juaj në lidhje me këtë lidhje organike midis njerëzve dhe dyta, rivitalizimi i fjerit në këto momente i qendrave të mëdha. Si do të veprohet me rivitalizimin e qendrave të tjera në zonat rurale? Në fakt të dyja problemet që ngritët janë të ndryshme në duktje, por kanë lidhje me njëra tjetrën. Sigurisht problemi i transportit tashmë është një problem që kërkon një qasje dhe një zgjidhje tjetër. Dhe në fakt një nga arsyet e reformës është pikërisht edhe kjo. Sepse ne jemi të ndërgjegjshëm sot se si krijohet lidhja e qendrave, e komunave ekzistuese me qytetin e Fierit. Ka një numër subjektesh që licencohen nga bashkia, ku diun apo nga komunat, me shpeshherë mjetet papërshtatshme, në oraret papërshtatshme, në vendet papërshtatshme e kështu me radhë. Dhe në gjithë këto vite, duke qenë se në këtë fush kanë operuar shumë aktorë, të cilët kanë pas të drejtën e licencimit, padyshim që kjo mund të ketë krijuar edhe anomali, edhe kaos, edhe mungesë të standardeve në këtë drejtim. Nesër i gjithë ky proces është i përqendruar në një dorë, në dorën e kryetarit të ri të bashkisë. Dhe padyshim që në përsa i përket transportit, ne kemi shumë për të bërë. Ne kemi një, sot ka një përvoj të mirë, do të thoshja, të një linje urbane në partneritet publik-privat, Fier, Patos dhe Patos Fier. Është një linjë që të paktën nga informacionet që kam, është duke funksionuar mirë. Është duke zgjidhur një sër problemesh që kanë qytetarët e atyre zonave, dhe pa dyshim që përderi sa u bën disa vite që ajo po funksionon, kjo do të thotë që i ka rezistuar gjitha sfidave të kohës. Kjo mund tjetë një bazë shumë e mirë që këtë përvoj ne të ashtrim në të gjithë teritorin tashmë të bashkisë së re. Dhe këtë mund të ndërtojmë, ashtu si që sot është Fier Patos, mundet që të fillojmë të ndërtojmë Fier Roskovec, pra të bëjmë lidhje njërë të bashkisë tonë me dy bashkit që kemi përreth. Këtë mund të fillojmë të ndërtojmë me një qendrat e komunave ekzistuese, duke filluar nga Cakrani, nga Frakula, nga Levani, duke vajtur me Dërmënasin, me Topojën, me Semanin, me Libofshën, me Mbrostarin, e kështu me radhë. Dhe krijimi i një rrjeti të gjerë, transporti publik, apo edhe në partneritet privat-publik, sigurisht që do ta disiplinonte shumë mirë këtë gjë dhe padyshim që do t'i jepte zgjidhje edhe me standardet e duhura këtij problemi. Sepse edhe sot dikush mund thotë po i zgjidhur është, çfarë problemi ka? Ka fugona që punojnë, merr andej si në qytet, merr nga qyteti çon në X vend e tjera e tjera. Por a bëhet kjo me standardet që kërkon koha? A ndihen rehat dhe komod njerëzit që udhtojnë me këtë lloj transporti sot? Sigurisht që jo. Ashtu si kurse ne duhet studiojmë me kujdes edhe një moment tjetër shumë të rëndësishëm, vend qëndrimet e gjithë, ose stacione do të thosha, e qëndrimeve të këtyre linjave. Sepse unë jam i bindur që tendenca gjithmonë është për të ardhur deri në qendër qytetit, por këtu duhet jemi shumë të kujdesshëm që sa vlerë do të kishte kjo nga pikpamje trafikut, nga pikpamje të tjera, të cilat mund të ndikonin, pra vërtet në pamjet parë mund të shërbenin më mirë
njerëzve për të ardhur në qendër, por mund krijonin shumë e shumë probleme tjera. Dhe në fakt gjetja një qelësi të artë mes këtyre interesave, sigurisht që është një sfidë që ne padyshim që do ta përballojmë nesër. Ashtu sikurse kemi probleme me infrastrukturën, kemi një sër rrugësh që sot lidhin qendrat e komunave dhe disa fshatra me qendrën e qytetit që realisht kanë probleme serioze, ndofta rrugë nuk mund të quhen dhe padyshim kërkojnë ndërhyrje të shpejtë, ndërhyrje emergjente dhe që duhen duhen rikonstruktuar apo duhen ndërtuar ndofta nga e para. Kështu që gjitha këto, besoj ndërtimi i rrugëve, ndërtimi i stacioneve, i vendeve të posaçme dhe një rikonceptim, riorganizim dhe një kontroll mbi gjithë transportin privat apo publik në gjithë të bashkinë tonë të re, besoj që do të japi zgjidhje një sër problemesh dhe padyshim është një sfidë e madhe dhe e vështirë. Unë jam i ndërgjegjshëm për këtë, por duke pas vullnetin dhe dëshirën e mirë, besoj që do t'ja dalim mbarë. Po. Zotë Subashi, veç projekteve të tjera, duke sikur bashkia fjerë e re ka një shans që i është afruar një shans të madh projektin TAP. Një shans i cili përveç se zhvillimit ekonomik të zonës ku do të kaloj ky projekt, jep dhe një zhvillim në këndvështrimin tashmë botëror të bashkisë së re Fier në segmentin ku ajo preket deri në Bregdet. Si po punoni dhe si po parashikoni në projektet tuaja që ky projekt TAP jo vetëm për ata banorë të cilët preken realisht në pronat e tyre do të përfitojnë të ardhura reale, por në aspektin e punësimit. Pra futemi edhe në aspektin e punësimit, duke u nisur nga projekti TAP dhe duke zbritur në të gjitha rajonet. Qartë. Shiko, ai është një projekt në fakt që i tejkalon padyshim jo vetëm për masat e bashkisë tonë, por tejkalon edhe për masat e Shqipërisë. Po. Kështu që nga kjo pikpamje shumë problematika që kanë të bëjnë me politikat fiskale etj. Pak a shumë janë të zgjidhura në marrëveshjet që ka lidhur vetë qeveria shqiptare me operatorët, me subjektet përkatës. Por gjithsesi unë do të thoshja që ne atë nesër duhet ta shikojmë në dy këndvështrime. Padyshim si një objekt, si një vepër që do ndërtohet në territorin tonë bashkisë, ajo me taksat dhe po themi detyrimet lokale që vendosen, ajo do të jetë një bazë e mirë për krijimin e disa të ardhura në bashkinë tonë. Se sa do të jenë etj., sigurisht që unë këtë s'mund ta them sot. Por nuk e shoh këtu problemin. Problemin e shoh pikërisht aty ku thatë ju që në radhë parë në momentin e ndërtimit, ajo do jetë një kantier i madh ndërtimi ku do të ketë nevojë për fuqi punëtore, ku padyshim do të qarkullojnë shumë para, mallra, mjete e kështu me radhë. Dhe për një periudhë caktuar, 2 apo 3 vjeçare, besoj që do të jetë një variant shumë i mirë për gjitha këto gjëra. Ashtu si kurse edhe më pas, mbas vënjes në shfrytëzim, pa dyshim që është një projekt që mund të ofrojë shumë mundësi. Pikërisht në Seman, mendohet që tjetë pika fundore po e këti gasjelësi, dhe prej aty pastaj shkon për në Italinë. Absolutisht që tani ka pas interesim për këtë çështje, janë një sër firma shumë të rëndësishme, shumë prestigjioze në tregun botëror, cilat kërkojnë të ndërtojnë impiante rreth asaj zone për të bërë lëngëzimin e gazit, sepse në fakt ne e dim që ai gaz që vjen nëpërmjet tubave është në gjendje të gastë. Dhe koncentrimi i tij dhe kthimi në gaz të lëngshëm është një proces që kërkon një teknologji shumë të avancuar, shumë të përparuar dhe kërkon investime shumë të mëdha. Dhe padyshim që duke u kthyer në gjendje të lëngshëm, ai bëhet i përdorshëm pastaj për gjithë konsumatorët. Ky është momenti i parë që nëse do të kryeshin investime të tilla në gjithat zonat aty, padyshim që do të ishte një gjë shumë pozitive. Ashtu sikurse unë mund t'ju them që jo më larg se para një muaji ka pasur interesim edhe nga një firmë shumë e fuqishme, franko-gjermane do të thosha, e cila ndofta pikërisht duke pas parasysh këtë gjë, që këtu është pika fundore e gasjellësit TAP, ka shfaqur interes edhe për ndërtimin e një mini porti në zonën e Semanit. Unë kam pas një takim me një përfaqësuesin e
tyre. Ata në fakt janë duke gjetur një studio prestigjioze e cila do të bëjë një studim fizibiliteti, pra me fjalë tjera do të bëjë një studim nëse për ta ka leverdi që të ndërtojë një mini port në këtë zonë apo jo. Nëse do të arrin konkluzionin që ajo mund të jetë një projekt fizibël dhe atyre mund të shërbej, sigurisht që kjo pastaj mund të jetë një dritare e hapur ku nesër në bashkëpunim pastaj padyshim, jo vetëm me bashkinë, po edhe me qeverinë e tjera e tjera, mund shikohet realisht mundësia e një investimi të tillë. Nëse ne na vjen një firmë prestigjioze dhe thotë që shikoj un kam interes dhe këtu dua të ndërtoj një mini port, çfarë arsye kemi ne për t'i thënë jo? Përkundrazi, do të bëjmë të gjitha përpjekjet që kjo gjë të realizohet brenda normave, parametrave ligjor, ku dhe shteti të ketë pjesën e vet të interesit dhe të fitimit, ku dhe bashkia jon të ketë pjesën e vet të interesit dhe fitimit, dhe ajo të jetë një vepër, një projekt që mund të shërbej pastaj edhe jo vetëm qytetit ton, por ndoshta gjithë kësaj zone, edhe në shumë veprimtari të tjera ekonomike, tregtare e kështu me radh. Lidhur me punësimet, zoti Subashi. Atje është punësimi plaga e të gjithë. Pa dyshim që e kam thënë edhe herë tjetër në këtë studio, punësimi vazhdon të jetë plaga e të gjithëve dhe pa dyshim do të vazhdoj të jetë plaga e të gjithëve. Ne në fakt me sistemin që kemi përqafuar prej vitesh, jemi në sistemin e vetë punësimit. Po. Unë e mbaj mend, kam qenë i vogël atëherë në zonë shkolle, kur normalisht para viteve 90, sapo dikush përfundonte shkollën, shkollën e mesme e tjera, sepse ku shkonte në shkollë të lartë ishte tjetër gjë. Me njërë sa përfundonte shkollën e mesme, të vinte fleta e punës në shtëpi dhe po mos guxohej të shkoje, kërciste fletrufea mes pazarit. Pra, ai sistem iku e lam pas krave atë. Tashi jemi në një sistem ku në radhë parë njerëzit duhet bëjnë përpjekje maksimale për të vetë punësuar, për të gjetur veten e vetë. Në një punësim, në një biznes privat, në një aktivitet privat, e kështu me radhë. Tendenca ndofta e kërkesave për punësim vetëm në shtet, pa dyshim që unë do të quaja legjitime, unë nuk paragjykoj askënd i cili kërkon të punësohet edhe në institucionet shtetërore, edhe në nëndërmarrje shtetërore, pa diskutim fare. Nuk kemi ndonjë problem me këtë çështje. Por duke pas parasysh mundësitë që ne kemi në këtë histori, e shof gjithmonë e më shumë të pamundur këtu. Nëse do të trokasin në derë, zoti kryetar, kërkojmë të punësojmë. Sepse kërkojmë punë. Sepse çfarë ndodh? Sot nga i pari, nga presidenti i Republikës dhe deri tek një punonjës më i thjesht, në gjithë, për ta thënë kështu shqip fare, në gjithë borderon e madhe të shtetit, sot firmosin 80 ca mijë persona. Tani imagjinoni në gjithë Shqipërinë tonë, me gjithë problem të madh që ne gjetëm në raport me papunësinë, imagjinoni se çfarë mundësie ofron shteti në këtë drejtim. A do të keni politika punësie, zoti Subashi? Dhe prandaj unë fola që i parë që bashkia duhet të kthehet në një promotore të zhvillimit ekonomik. Prandaj bashkia duhet filloj të mendoj dhe të hartoj politika tila të cilat duke nëzitur zhvillimin ekonomik, nëzitin edhe punësimin e njërzve. Sidomos në sektorin privat, sidomos në vetë punësimin e kështu me radhë. Madje këtu, unë fakt jam duke zhvilluar edhe një koncept, ndofta edhe pak më të avancuar, po leta tentojmë dhe nëse na sjell rezultat, pse mos ta bëjmë? Në fund fundit ligji nuk e ndalon bashkinë që bashkia të kooperojë edhe me subjekte të caktuara dhe të veprojë si një person juridik. Nga kjo pikpamje, bashkia nesër edhe me investimet veta drejt për drejta, po edhe me partneritete të caktuara, mundet që të bëhet pjesë e investimeve themelore për krijimin e ndërmarrjeve tilla të cilat punësoj një numër të madh punëtorësh, siç mund të jenë sektorët e fasonerisë, siç mund të jenë sektorët e agropërpunimit, e kështu me radhë. Dhe këtë mund ta bëj jo për të fituar,
sepse nuk është ky qëllimi që do futemi në një kompani, do krijojmë një aktivitet privat dhe do fitojmë 2 lek. Absolutisht jo, nuk është ky qëllimi i bashkisë. Por nëse duke investuar X lek, ne arrim që të punsojmë 100, 200, 300 vet, kjo do të ishte shumë pozitive. Dhe unë jam i bindur që edhe shumë investitor të huaj, ndofta duke pas për partnere bashkin e madhe nesër, mundet që tishin shumë të knaqur dhe mund të ndjenin veten shumë herë më të garantuar në investimin e vetë, se sa në raport me një, me një privat, apo një person fizik tjetër. Sepse besoj jemi të qartë për këtë gjë, që kur ke shtetin partner, sigurisht që je më i mbrojtur, je më i garantuar në investimin tëndë. Dhe nga kjo pikpamje, mendoj që kemi shumë për të bërë nesër në këto lloj politikash, që t'i hapim rrugë investimeve duke u futur edhe bashkia vetë brënda si aksionere me qëllim nxitjen e punësimit. Ky të jetë qëllimi i vetëm dhe final. Po. Zotë Subashi, përmendët pak më parë, është një vijë bregdetare rreth 25 km. Është e vërtetë. Dua të lexoj një pyetje që më ka ardhur nga larg, nga New York, në Shtetet e Bashkuara. Pyetja është: Zoti kandidat, a keni një projekt për ndërhyrjen në vijën bregdetare të Semanit, që brenda 10 apo 15 viteve mund të përmbyten tokat bujqësore afër kësaj zone të bregdetit? Të lutem, thot, ma lexoj emrin, Bashkim Leba në New York. Dhe jam i sigur, thot, sepse po rrezikohemi seriozisht nga Vjosa deri në Divjak. Është e mundur parandalimi dhe si mund ta japim iden për këtë gjë? Është e vërtetë, e falenderoj bashkëdetarin ton që ndodhet në New York. Është një pyetje e ardhur dhe ka të bëjë me vijën bregdetare. Po. Padyshim që e gjitha ajo vijë bregdetare atje duhet parë në disa këndvështrime. Këndvështrimi i parë dhe ndofta më emergjent është pikërisht kjo, është ky problem që ne e dim shumë mirë sepse me atë det jemi rritur në gjithë këto vite dhe jemi dëshmitar se si në gjithë këto vite deti po përparon gjithmonë më shumë drejt tokës. Dhe ndofta këtu mund të ketë mendime të ndryshme, por mendimi i specialistëve është që i gjithë ai gjiri i Semanit, po themi, duke u ndodhur mes dy grykderdhjeve të dy lumenjve, pra Semani nga njëra anë dhe Vjosa nga ana tjetër, dhe duke pasur parasysh depozitimin e vazhdueshëm që ato bëjnë në det dhe mbathjen e vazhdueshme që bëjnë atje, i gjithë ky proces pastaj sjell gjithë, po themi, atë përparim të detit drejt tokës dhe vit mbas viti kafshimi në thonjza të sipërfaqeve pa fund të tokës. Dhe kjo është e vërtetë që ndofta mbas disa vitesh deti mund të avancojë akoma më shumë. Dhe në këtë drejtim ndofta zgjidhjet dhe projektet që ne duhet bëjmë aty duhet të jenë emergjente. Për të penguar këtë fenomen. Këto ndofta më takon mua ta them sepse kjo mund të jetë një gjë që duhet ta thon specialistë e fushës, por padyshim që nesër bashkia nëpërmjet ndofta një konkursi, po them, duke ftuar studio, qoftë të huaja, qoftë vendase në këtë drejtim, mundet që të na japin një përgjigje për këtë shqetësim që ne realisht kemi dhe për t'i vënë fre përparimit të detit brenda në tokë. Por nga ana tjetër ne jemi të vetëdijshëm që e gjitha ajo vijë bregdetare, e cila është një perlë, do të thoshja, ka nevojë edhe për masa konkrete. Në radhë parë është ajo që unë thash që në fillim të emisionit, shmangja e gjithë ndotjeve që vinë nga lumenjë që derdhen në të, por edhe disa kanale që shkarkojnë në detë. Pastrimi i tyre, filtrimi, ndërtimi i impianteve tjera e tjera, do t'i priste njëre mi rrugën këti fenomeni. Së dyti, ajo është një vijë bregdetare e cila meriton një studim të thellë. Ne nuk mund të sillemi sot si amator. Ne duhet bëjmë vërtet një punë profesionale në atë vijë bregdetare. Kemi një fatë mirë që në gjithë këto vite, e gjithë ajo vijë bregdetare është e paprekur. Ndryshe nga Saranda, nga Vlora, nga Durrësi, e tjera e tjera,
ku janë bërë ndërtime pa fund, herë me leje, herë pa leje, herë pa plan, etjera, etjera. Për fat mire, gjithë kjo zona jonë këtu është e pa prekur nga ndërtimet. Kjo na jep mundësi që nesër ne të sillemi si profesionist dhe të mendojmë jo për sot, po të mendojmë për 10, 20 apo 30 vitet e ardhshme, dhe një nga objektivat tona është që ne duhet hapim një konkurs ndërkombëtar, kombëtar, ja vëmë emrin si duam, le të vinë studio të huaja, studio vendase, prestigjioze, dhe të na japin një ide të plotë se çdo të bëjmë me 25 kilometra. Po. Kush do të jetë zona që do të jetë e përshtatshme për zhvillimin e turizmit, kush do të jetë zona që mund planifikohet për një park të vogël industrial, po themi, duke pas parasysh pikërisht atë që tham pak më parë, pika fundore, gazjellësi tap, një sër interesash janë shfaqur për ndërtimin e impianteve caktuara etj. Dhe kush do të jetë zona të cilën ne duhet vazhdojmë ta pasurojmë me gjelbërim, sepse për fat keq atje ka pas një pyll të mrekullueshëm në gjithat vi bregdetare, një pjesë e cilit është dëmtuar në këto vite, për një pjesë të ati ka probleme pronësie midis personave caktuar, banorve të zonave, shtetit e kështu me radhë. Të gjitha këto janë gjëra që duhet i zgjidhim, të japim fund një remir, ta pastrojmë detin, ta pastrojmë plazhin, dhe nesër, kundrejt një plani të mirë studiuar, të ftojmë investitorët, qoftë vendas, qoftë huaj, dhe të themi, urdhoni, hajdeni, investoni në Seman. Po. Zotë Subashi, tashmë do të pyesja, keni qenë deputet, keni pasur zonën tuaj në qarkun fjerë, në rrethin ton, ku jeni bërë përcjellës jo vetëm i shqetësimeve, por shqetësimeve banorëve, por dhe përcjellës dhe një lidhës midis shqetësimeve të tyre dhe pushtetit qendror, pra qeverisë. Zotë Subashi, nëse do të shikonit deri për para 3 ditë në pozicionin tuaj si deputet dhe sot në pozicionin si kandidat për kryetar bashkie, sa keni mundur të realizoni detyrën tuaj në investime në zonën ku ju keni pasur si hapësirë gjeografike, flas për një zonë me tepër probleme, dhe nëse keni pasur dhe keni arritur që të qëndroni besnik premtimeve tuaja në atë zonë, sa do të qëndroni besnik këtyre premtimeve që po jepni sot si kandidat, jo vetëm për banorët e asaj zone, por për gjithë bashkinë, pra qytetarët që jetojnë në jurisdiksion të bashkisë së Re Fier. Pa dyshim që në fushatën e 2013-s ne kemi bërë një sër premtimesh, sigurisht në emër të Partisë Socialiste. Po. Premtimet kanë qenë të tilla që kanë pas të bëjnë njërë me bujqësinë. Dhe janë ato probleme që thamë dhe për cilat disa prej tyre beso janë vënë në rrugën e zgjidhjes dhe me masat që pëndërmerë qeveria, sigurisht që do të vijojnë gjithmonë më shumë. Ashtu si kurse ka ende disa premtime të cilat ende nuk janë zgjidhur plotësisht, ato që kanë bëjnë me heqen e të vëshës për farat, për pesticidet, për plerat kimikë, ka marrë një zgjidhje të pjeshme problemi i akcizës së naftës, pra në parim qeveria e ka marrë këtë mas, por ndofta gjetja e një formule më të mirë, më të përshtatshme, që kjo skem të aplikohet drejt dhe pa abuzime, ndofta ende nuk e po e bën të zbatushme këtë vendim, sepse sot realisht, si pas vendimit që ka marrë qeveria, çdo fermer i cili vërteton kundrejt një dokumenti tatimor të rregull, kundrejt një fature tatimore shitjen e një produkti të caktuar, mundet që të shkojë në zyrën përkatëse dhe të kërkojë rimbursimin e akcizës së naftës. Por pikërisht për shkak të një informaliteti theksuar që ekziston sot në sektorin e bujqësisë, realisht kjo skemë që ka zgjedhur qeveria sot ndofta bëhet pak e pazbatueshme. Po. Sepse këtu dalim edhe tek ai problemi që tham në fillim që nesër ndërtimi i tregjeve, sidomos pikave të grumbullimit të shumicës, do të filloj të afusi edhe bujqësi në shinat e formalitetit, do të shmang gjithë shitje që ndodh sot pa fatura, pa asnjë lloj evidence, me lek në dorë etj. Dhe nesër shitja e produkteve në mënyrë të kontrolluar
duke u formalizuar, pa dyshim që do i shërbej edhe fermerit që me atë faturën e shitjes të shkoj të zyra dhe të marrë imbursimin, të marrë imbursimin e TVSH-s, të marrë imbursimin e akcizës, naftës, e kështu me radhë. Dhe nga kjo pikpamje, këto, një pjesë e problemet bujqësisë, kanë filluar të marrin zgjidhje. Ashtu si kurse kemi pas dhe kemi bërë premtime për arsimin, për shëndetësin, për pensionet, për shtresat në nevojë, e kështu me radhë. Pa dyshim që veç këtyre që kanë të bëjnë me politikat e mëdhaja që ndjek qeveria, janë dhe njësër probleme së cilat kanë të bëjnë me komunitetin, që kanë të bëjnë me rrugën, me ujin e pishëm, me kanalizimet, me shkollën, me kopshtin, e kështu me radhë. Dhe në këtë drejtim, ne kemi bërë një punë të konsiderueshme, do të thoshja unë, megjithëse ka qenë viti i parë i qeverisjes, buxheti i parë, dhe e dim shumë mirë se si e gjetëm me 720 milion dollar borxhe, përsëri ne arritëm që të gjejmë mundësitë që të financojmë disa projekte shumë të rëndësishme. Ne kemi qenë, unë edhe sot paradite kam qenë tek rruga që lidh tre fshatrat, Mbyet, Plyke dhe Kraps, me qytetin e Fierit, po edhe që i hap rrugën edhe në drejtim të Mallakastrës. Jam shumë i kënaqur sepse ishte bërë vërtet një punë fantastike aty. Shpresojmë shumë që për pak javë ajo rrugë të përfundoj në pjesën e vetë si rrugë, pra me asfaltim, me bordura, dhe për t'i lënë vendin pastaj fazës tjetër që përfshin trotuare, gjelbrim, ndriçim, sepse projekti është shumë i mirë, është një projekt i plot për gjithë atë gjatësi rruge. Vlera e investimit është e konsiderueshme, shkon afërsisht 3.7 milion dollar. Veç saj kemi marrë një fond tjetër po nga qeveria shqiptare për kanalizimet e ujrave të zeza të fshatit Mbyet, që dhe ajo shkon rreth 720 milion lek të vjetra. Është miratuar në parim kanalizimet e ujrave të zeza të fshatit Portës, që shkon afërsisht në vlerën e 900 milion lekëve të vjetra. Shpresojmë shumë që gjashmujorin e dytë të këti viti të marrë dritën e financimit, sepse nga pikpamja teknike projekti është miratuar, është quajtur në rregull. Kemi marrë konstruksionin e shkollës Zhani Ciko në Patos, edhe ajo ka qenë një vlerë konsiderueshme, rreth 300 ca 400 milion lekë të vjetra, në mos gaboj. Kemi marrë një vlerë prej rreth 270 milion lekë të vjetra për rikonstruksionin e një segmenti prej 1.2 km lidhur me ujësjellësin e Patosit, nga stacioni pompimit në Kreshpan deri në stacionin e pompimit në Mamës. Ka qenë një investim në fakt emergjent që duhej bërë, i cili e ka përmirësuar ndjeshëm furnizimin me ujë të pishëm sot në qytetin e Patosit dhe në zonat përreth. Pra, në total, po t'i mbledhim këto, besoj që shkojnë rreth mbi 5 milion dollar investime, të cilat janë çelur që vitin e parë ka filluar puna, një pjesë e tyre janë përfunduar, siç është shkolla Zhani Ciko, siç është rikonstruksioni një pjesë të ujësjellësit, një pjesë janë në procese sipër, dhe unë jam besim plot që kur në vitin e parë të qeverisjes arritëm që për zonën që unë mbuloja, Patos, Portës, të merja një investim të tillë. Po për bashkinë Fier? Që nesër për bashkinë Fier, sigurisht që vlera investimi do tjetë goxha me madhe, pa dyshim. E rëndësishme është që ne duhet të tregojmë vizionar. Po. Dhe ne duhet që të operojmë me projektet mira, me projektet kohës. Unë mund t'ju them një gjë dhe nuk është se s'kam se mos e them edhe në këtë studio. Është shumë kollaj nesër që të trokasësh tek dera Edi Ramës dhe të kërkosh financimin e një projekti i cili i përmbush të gjithë parametrat, i cili është një projekt i kohës, i cili i zgjidh të gjitha problemet që mund të ketë komuniteti për rrugën, për ujin, për kanalizimet, për ndriçimin, për gjelbrimin, për trotuarin. Dhe nëse kryeministri bindet që vërtet ky projekt i plotëson të gjitha këto, të jeni të bindur që nuk pyet se sa është vlera. Por nëse bindet vërtet që projekti është i kohës, është me standarde dhe i shërben një komuniteti të caktuar banorësh, padyshim që drita e financimit është e garantuar. Në qoftë se pastaj do duam punoj me andrime, me projekte pjesore, me një rrugë këtu, një kanalizim aty. Edhe kur projekti mund të vijë nga të djathtë, zoti Subash?
Pa dyshim edhe kur projekti mund të vijë nga të djathtët, nuk diskutohet. Këtu besoj që nuk kemi asnjë, besoj që këtu ka ndonjë dallim, sepse kur hartohet një projekt për një komunitet caktuar, ai u shërben të gjithë njerëzve, u shërben të majtëve dhe të djathtëve, pavarësisht se kush mund të jetë në krye të punëve. Kështu që nga kjo pikpamje unë do të thoshja që vetëm duke e parë çështjen me këtë vizion, ne mund të ecim përpara dhe duke hartuar projekte bashkohore, sigurisht që do e kemi shumë të thjeshtë që të marrim edhe financimet, qoftë nga qeveria, qoftë nga donatorë të ndryshëm, por edhe duke i investuar një pjesë të tyre edhe me të ardhurat që vetë bashkia do të realizojë nesër. Po. Zoti Subashti, deri tani, sidomos në pjesën e fundit të bisedës, po më flisni në pozicionin e 22 qeshorit si kryetar bashkie. Jeni bindur që me një pjesë të projekteve që shprehet sot këtu në studio, ata që na kanë ndjekur, por edhe te qytetarët keni vajtur e keni fituar besimin e tyre se do të votojnë ju dhe jo kundërshtarët tuaj në politikë. Padyshim për këtë nuk kam asnjë, nuk kam asnjë dyshim, jam i bindur në këtë çështje se këtu nuk është thjesht problemi, nuk është emri Armando Subashit. Sigurisht që edhe emri ka pjesën e vetë në gjitha historitë zgjedhore. Por në radhë parë, unë e konsideroj të mbyllur këtë çështje, sepse unë jam përfaqësuesi i një partisë socialiste, por edhe një koalicioni shumë të gjerë sot. Është një koalicion i cili përfshin brënda vetes, një numër shumë të madhë partish, por do të thoshja edhe tre parti shumë të rëndësishme parlamentare, që janë Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim dhe PDU-ja. Përveç tyre kemi edhe një numër konsiderushëm partish të tjera, që edhe pse nuk kanë përfaqësim në parlament, por kanë një ndjeshmëri shumë të madhe dhe kanë një peshë të caktuar edhe në bashkin tonë. Këtu, unë nuk jam nga ata që besoj që partit i komandojnë votat me buton. Por, jam i bindur që duke ullur me ta, duke bashkëbiseduar, ashtu si që kam bërë gjithë të ditë, kemi gjetur një mirëkuptim të plot dhe të thellë. Sepse në fundit, kur bëhet fjalë për zgjedhjet vendore, e rëndësishme është që dhe shqetësimi kryesor është se si do të rregulloj më mirë këtë qytet. Sepse pavarësisht politikës madhe që ndodhë, në fund fundit shumë nga hallet dhe problemet e përditshme që ne kemi na e zgjidh bashkia. Rrugën na e zgjidh bashkia, ujin na e zgjidh bashkia, kanalizimet na e zgjidh bashkia, standardet e shkollës, të kopshtit, plerat na i pastron bashkia, e shumë probleme të tjera. Dhe nga kjo pikpamje, këtu nuk është problemi vetëm se e gjithë kjo bashkia e madhe që krijohet ka një shumicë absolute të majtë në raport me të djathtën. Po unë jam i bindur që edhe shumë të djathtë që ndofta në gjithë këto vite kanë votuar Partinë Demokratike, jam i bindur që do të më votojnë mua. Do të më votojnë për dy arsye. Së pari, sepse shohin që realisht jam duke menduar dhe duke projektuar të ardhmen e këtij qyteti, por nga ana tjetër do të më votojnë mua sepse shofin që punët në këtë qytet unë dua t'i bëj me dashuri. Dua t'i bëj me dashuri sepse ky është qyteti ynë, ky është qyteti im. Ky është qyteti që unë nuk e ndroj me asnjë qytet tjetër në botë, sepse po t'ishte kështu do ta kisha bërë në këto vite. Dhe padyshim që duke qenë i tillë, unë do t'jap maksimumin e gjithë fuqive të mia shpirtërore, njerëzore e kështu me radhë që në këtë qytet të bëjmë sa më shumë punë të mira. Po. Dhe nga kjo pikpamje mendoj që bashkohen disa faktor, bashkohen disa element bashk që mua më nxjerrin fitues në këto zgjedhje, nuk diskutohet kjo, dhe padyshim të gjithëve pastaj na japin shansin që të punojmë bashkarisht dhe të bëjmë vërtet punë të mira në këtë qytet, duke shfrytzuar ndoshta edhe momentin shumë të mirë politik ku edhe qeveria e madhe është e jona, ku nesër edhe bashkëpunimi midis meje dhe kryeministrit do të jetë i shkëlqyer,
ku edhe dera e qeverisë do të jetë e hapur për çdo hall, për çdo shqetësim, për çdo projekt, për çdo financim që ne do të kërkojmë nesër. Po qyteti im shprehen edhe kandidatët e tjerë të Zëbashi. Edhe kandidati i partisë. Jam shumë dakord, mos se unë nuk dua të bëj komente në këtë çështje, e kemi thënë që në fillim të kësaj historie, nuk dua të merrem me asnjë nga kandidatët e tjerë. Nëse e mbani mend, në këtë studio ju kam thënë që po pres me padurim që të dëgjoj ide, projekte, vizione se si ne do ta zhvillojmë këtë qytet. Për fat keq deri tani nuk kam dëgjuar ndonjë gjë konkrete. Nuk e di, ndoshta e kanë lënë për ditët e tjera që vijnë më pas, por stafi që un kam ngritur për këtë çështje, për të mbajtur shënim me shumë kujdes çdo propozim, çdo ide që do të vinin nga kandidatë të tjerë për ta bërë më të mirë këtë qytet, për fat keq deri tani nuk kemi mbajtur asgjë shënim, sepse nuk na ka ardhur ende asnjë projekt, asnjë ide se si ky qytet duhet të rregulluar dhe duhet bërë më i mirë nesër. Shpresoj që në ditët në vijim të kemi idera, se për program nuk besoj se bëhet fjalë, se programi ndoshta është një fjalë pak e madhe, por të kemi ide konkrete në fusha të caktuara. Pra ju keni një fletore të bardhë për ide nga kundërshtari i Partisë Demokratike, pra kundërshtari politik dhe nga kandidati i PSD-s dhe nga kandidati i PSD-s? Deri tani po, për fat keq. Do prisja me padurim që të filloja të dëgjoja ide se si këtë qytet të tonin ta bëj më të mirë nesër. Dhe ja u kam thënë në këtë studio që nesër nuk kam asnjë kompleks, nuk kam asnjë kompleks, qoftë politik, qoftë intelektual, qoftë njerëzor, që nëse vërtet ka një ide të mirë, pozitive që i shërben qytetit, unë të vinë në këtë studio dhe të them që po, kandidati X apo Y ka hedhur këtë ide. Mua më duket e drejtë, mua më duket interesante, kjo i shërben qytetit dhe unë jam gati që nesër këtë ide ta marr, ta zhvillojmë, ta aplikojmë, sepse po, me të vërtetë kjo sjell 1 2 3 gjëra të mira. Pra, deri tani s'kemi asgjë. Po, zoti Subashi, dhe pyetja e fundit, di kanë pasur një deklaratë nga PSD-ja për mbështetjen tuaj, ka pasur një kundër deklaratë sot të kandidatit zotit Çaçi në lidhje me deklaratën e djeshme, ka zhvillime pra në kampin e Partisë Socialdemokratë. Nuk, me thënë drejtën, nuk dje, un kam qenë në Tiranë në fakt në aktivitetin që në zhvilluam. As nuk kam parë gjë, as nuk kam ndjekur gjë edhe nga mediat në këtë drejtim. Nëse kjo deklaratë... Je informuar? Po, jam informuar, sepse më kanë thënë, sigurisht më kanë thënë, që ka pas një deklaratë të tilë nga drejtusit e PSD-s në Dega Fierë, më duket. Pa dyshim, unë i falenderoj që ata më kanë dhënë mbështetje dhe besojnë tek mua në këtë çështje. Nuk di të them çfarë kundër deklaratë e është bërë, por nuk më intereson fare kjo çështje, jam shumë i ftohtë nga kjo anë. Realisht jemi shumë të fokusuar në hallet dhe problemet që kanë njerëzve, ju po e shikoni, po zhvillojmë nga 3-4 takime në ditë, qoftë në lagjet e qytetit, qoftë në përfshatra, qoftë në zonat rurale, qoftë me grupe interesi, dhe realisht ajo është gjëja që më shqetëson në gjithë të histori, që të thithim dhe të marim sa më shumë problematika, sa më shumë propozime, sa më shumë mendime, që nesër t'i kthejmë dhe t'i implementojmë në një program qeverisës. Po, do t'i shikojmë? Historitë e tjera janë normale, jemi në fushat, politika do bëj punë e vetë, por mua nuk më shqetësojnë këto dhe jam shumë i qetë nga kjo anë. Kështu që mos më pyes një fare më për këto, sepse nuk kam përgjigje për këto histori. S'kam sot dhe s'do t'kem asë njerë. Edhe për një debat të mund shumë? Në lidhje me ide që më thotë? Pa dyshim që jam gati për çdo lloj debati, por të fillojmë të dëgjojmë ide. Do vim në debat për çfarë do vim? Në debat duhet vim për ide konkrete se si do ta zhvillojmë këtë qytet. Të fillojmë të dëgjojmë ca ide dhe pastaj hajde vimi debatojmë në studio. Po, nuk kam asnjë problem. Dhe mesazhi për qytetarët, bashkëqytetarët dhe për gjithë ata që na ndjekin. Në fakt ju po e bëni pyetjen sikur jemi një ditë para votimit. Ndërkohë që absolutisht je duke diskutuar zoti Subashi. Je duke u njohur, je duke u dhënë dhe duke u thënë se çfarë do të bësh. Pa diskutim dhe të gjitha këto që biseduam besoj janë mesazhe. Janë mesazhe që ne duam të përcjellim në raport me këtë qytet, në raport me fermerin, në raport me shumë fusha të tjera.
në raport me gjithë hallet dhe shqetësimet që kanë njerëzit sot, dhe padyshim bërja e këtyre punëve është mesazhi më pozitiv për njerëzit. Ky është mesazhi që vizionin e kemi, jemi duke menduar dhe punuar seriozisht, e njohim problematikën, kemi dashurin për t'i bërë këto punë, sepse është një gjë që na dhimbset, jemi vetë brënda gjithë kësa historie, dhe pa dyshim që jemi të bindur që do t'i bëjmë. Kjo është. Zotë Subashi, falenderit që ishit sot në studio. Falenderit për gjithë shka thatë dhe në emër të rishikuzve, dhe në emër gjithë atyre që në ndjekin dhe të stafit të vëkomit, ashtu se shuroj çdo kandidat që do të vi në këtë studio dhe do të shtroj idet dhe projektet e ti për zhvillimin e qytetit, do t'ju uroj dhe juve suksese në fushat elektorale dhe në zgjedhje. Faleminderit dhe juve. Nderuar teleshikues, kjo ishte biseda, ky ishte emisioni i realizuar sot me kandidatin e Partisë Socialiste dhe të Mazhorancës së Majt për kryetar bashkisë Fier zotin Armando Subashi. Faleminderit që qëndruat me ne, bashkë do takohemi në emisionet e ardhshme me kandidatët, po pse jo edhe me këshilltarët e forcave politike nga kjo studio. Miru takofshim. Laboratori Dentar Arbëria. Laboratori par në qytetin e Fierit me përvoj pune 35 vjeçare me protezat elvishme dhe 20 vjeçare me urat fikse të porcelanit tashmë sjell për herë të parë në Shqipëri. E posaçërisht në Fier, teknologjinë më të lartë në bërjen e dhëmbëve. Robotin Zircon Zan M1 me suport teknik të specializuar në fabrikën më